Imrama të ndëruar shikue, zonja e zotrin, po t'agojmë edhe sonte të bashk në këtë edicion të ri të RTK Prime. Sonte do të flasim për njën nga operacionet më të sukseshme të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Flasim për operacionin Shigjeta, e cila për pak ditë do të shënojë 24 vjetorin e saj. Por për dallim prej rrëfimeve, deklarimeve që keni dëgjuar gjatë këtyre viteve, sonte do të kemi rrëfime ekskluzive të protagonistëve kryesor, të cilët ekskluzivisht për të parën herë janë në një studio televizive për të folur për këtë çështje. Do të mësojmë të vërtetën e këtij operacioni, se si është ideuar, si është udhëhequr, me çfarë bilanci ka përfunduar dhe a është kryer ashtu siç është skicuar qysh në fillim. Në studio kam komandantin e operacionit, zotin Nejmetin Kastrati. Mirëmbrëmje, mirë se erdhe. Mirëmbrëmje, faleminderit për ftesën. Faleminderit juve për prezencën. Komandanti i drejtimit numër 2, Bilal Syla. Mirëmbrëmje, mirë se erdhe. Mirëmbrëmje, mirë se gjeta. Po i referohem me emra siç i keni. Zoti Nexhip Hajdari, shef i shtabit të operacionit Shigjeta. Mirëmbrëmje, mirë se erdhe. Faleminderit. Zoti Bexhet Kuçi, zëvendës komandanti njësisë veshguese TFO. Mirëmbrëmje, mirë se erdhe. Zero, po, mirë se erdhe. TF0. Po, okay, mirëmbrëmje, mirë se gjeta. Do t'i shtjellojmë edhe këto në fund, por ju referova saktësisht siç i keni edhe për shkrimet. E thash deri më sot do të bën 24 vjet me datën 26. Dhe për këto 24 vjet, Zoti Kastrati si komandant i operacionit, nuk ju kam pa që keni dalë në televizor për të folur, edhe si figurë dorën zemër për parë në herë për jëshop, por kam dëgjuar shumë rëfime se kush ka qenë komandant operacioni, por për juve, këtë ditë dëgjova, dhe sot je këtu, kush ka qenë komandant i operacionit që gjithë? Realisht, të ne kemi orë këtu me folë të vërtetën, vetëm të vërtetën, komandant i operacionit Shigjeta kam qenë. Po. Po shumë komandant të këti operacionit dhe sot që kanë dojtë? Ato kanë qenë konzume ditore, përfitime politike ose momentit. Pse dhe i sot s'keni reagu asë njerë? Nuk kom reagu të tani jam veshë në presion të vërtetës atë historisë. Pa, ju jeni komandanti i vërtet, po themi kështu, i operacioni Shigjeta. Tani po them unë edhe se edhe po thonë komanda e operacioni Shigjeta. Kush ju emra ju dhe komandant? Mu ka emru komandant shtabi përgjithshëm. Në cilën kohë? Në periudën në mars 99 në Devetak një zërc. Ashtë majtë në ledhja shtabit përgjithshëm, edhe aty jëmë propozu une edhe jëmë emru komandant i operacionit. Aty ka marrë detyrën edhe urdhrin me organizu, me uheq operacionin Shigjeta. Dhe në atë kohë ku keni qenë? Dhe në atë kohë kam qenë shef i shtabit zonës operative të Prashtikut. Këtu mranda kam qenë. Para asaj kam qenë komandant i brigadës 123, pasaj jem avansu në shefin e shtabit zonës operative të Prashtikut. Ideja ka lindë një njanar. Për idejnë du të flasim pas pak. Petëm ti prezentoj mjësafirët që i kam në studio, sepse atash për partner përveç Zodi Syla që ka qenë edhe njerë para disa vitesh, të tjerët jeni për të parën herë dhe kjo më bëri atyretisht shumë për shtypje. Zotja Hajdari, ju keni qenë shef i shtabit operacionit Shigjeta, e prore edhe në Kroaci, në luftën e Kroacis, luftetar atje, edhe ju për të parën herë, po si u bë që për kaq vitet mos flisni asë njerë dhe tjerët flasin për operacionin? Shumë thjesht. Nuk jemi, une personalisht nuk kam qenë kur me thonë që prezentoj vetën, që jëmë konë, jëmë dollë, jëmë shkue, jëmë marë në ushtrinë shlimtarë të Kosovës, pse qyshka. Dhe me thonë, si e theksoj edhe komandonti, na nuk kena, si me thonë, nuk kena pas nevoj për me prezentu vetën për para, e që 24 vite po kalojnë, po kena mendue, unë me kësh mendimi jam, kena mendue që të tjerët në bazë politike, në bazë të shtabit përgjithshëm të ushtrisë lirimtare të Kosovës, që dikush prej tyne duhet të delë edhe të fletë në emër të operacionit Shigjeta, edhe ti prezenton edhe ti thot opinionit, popullit, se kush ka qenë, pse u bon operacionit Shigjeta, kush ka qenë komandant i operacionit Shigjeta, kush ka qenë zëvendës komandant i operacionit Shigjeta, dhe më thonë, radhitjen dhe strukturën e ushtrisë lirimtare të Kosovës, dikush prej shtabit përgjithshëm, ose prej komandës që e kena pas edhe në kokës që ka qenë një komandë për mineve, është duftë
të flet për neve. E ju na me dol me e prezentu veten e me thonë, unë jam konë. Por e vërteta e kërkon që në fund fundit të lini vetë dhe të tregoni se si ka ndodhur. Dhe zoti Kuqi dhe ju, për të parën herë, për kaq vite, besoj keni dëgjuar si që është dëgjuar prej shumë të tjerëve për këto operacion. Si një nga përgjegjësit e operacionit, kur keni dëgjuar këto rrëfime, duke qenë vetë brenda një prej tyre, si jeni ndjerë dhe çfarë thoni sot? Faktikisht unë nuk pajtu me faktin që i kam dëgjuar ato dhonat. Komandanti Kastrati e përmendi që na kemi menis nga brenda, nga Kosova, dhe nga e momentu në kam ditë që i nëzbitin Kastrati ka qenë ai person që i kam qenë shefi operacionit të shigjetës. Dhe unë e kam ditë që nga Kosova në mars që e përmeni komandantin. Dhe nga të erone, unë e kam kry një obligim timin moral, si qytetari Republikës Kosovës, dhe mas përfundimit luftës, ju kumë përkështu e punës dhe aktivitetet të mija private. Mi po, këto që i ndëgjoj që se qka pëndodhë, kush e ka udhëq, qush është e udhëq, vike që di që pse pe i flasin këto, po e bëjshë amen që një ditë do të vjenë dhe do të folet këtu e vërteta, se kush ka qenë operacion, kush ka morë pjesë këtë operacion dhe si është zhvillu kjo operacion. Për të gjitha, do të flasim në vazhdim, zoti Syla, ju keni qenë njërë para disa vitësh, keni folur për jo shumë për këtë histori të operacionit Shigjeta, bëse edhe ju keni dëgjuar shumë rrëfime për udhëhecit edhe për operacion. Po, e vërtet, unë isha atëherë në emisionin i mash, në vitin 2017, me zëvendësin tim me komandantin Raim Bekteshi, dhe atëherë, basi që kishim përvjetorin drejtimi taktik nr. 2, uftuam në emision të flasim praktikisht vetëm për njësin tonë. S'kemi folë gjanësisht edhe sas kompetence e imja për operacion Shigjeta, po vetëm për drejtimi taktik nr. 2. Dhe tyra dëshmore të Lagosër dhe toti. Tash po fillojnë të flasim për operacionin. Komandant Kastrati, ju si shef i operacionit, si komandant i operacion Shigjeta, për shikusit të cilët dërisët kanë dëgjuar shumë rëfime, shumë histori, bëse shumë rëndësi të dim se si nisen ide të para, kontaktet të para, skicimi i parë, të kush ishtë ai që kërkoj që të bëjt kjo operacion? Shikoni, pas i ka ndodhë masakra Raçokut, mas 15 janarit, shtabi përgjithshëm, në një prej mbledhjeve që është majtë në Berish, erdhi te ideja që duhet me ndërmarrë diçka për me u siguru vijat kufitare, më siguru koridoret, me u lehtësue furnizimi i jonë, edhe fluksi i madh i vullnetarve, që vinin nga Perëndimi, por në territorin e Shqipërisë, mungesa e kuadrave, e organizimit aty në vullnetarve, edhe i përdorimit, erdhen në idenë që të organizohet një operacion që të sulmohet via kufitare, e të mundësohen tani kontakti me instituan që ermranat, kryohen koridoret, cigurohet furnizimi, cigurohet armatimi, se realisht ne me 10 djem edhe vajza kemi humbur gjatë furnizimi të kalu ilegalisht malet tonat pashtrikut e vargmalet e krejt teritorit Kosovës, ka qenë ma arsyshme u kryu kryidor ushtarak i sigurisë. Antarët e shtabit përgjithshëm, ideja por ka qenë dikon ka mesi janarit, kanë qenë aty prezent të gjithë antarët e shtabit përgjithshëm, ka qenë dhe komandanti i zonës, komandanti Ekrem Regja, Drini, Bisim Gjerapi, Fatmir Lima, Recep Selimi, gjithë antarët, Jakub Krasniqi, edhe është donë si ide. Pase ka kalu një ko e caktune edhe në mujë në mars, në mujë në mars është vendos, është pru vendimi me organizu një operacionit tjilë. Përsëri është vendos në devetak, që të kryohet komanda operacionit, merë detyrë, të merë përsipër realizimin e këti operacionit. Të deljasht nga teritori Kosovës, se në veshë kemi qenë me pozicion edhe në luftime shumë tash pra këtu në Kosovë, teritorin e Kosovës, me deljasht me organizua dhe me era kufiri. Dhe për të bo një operacion të tilë, skicimin e ti, po flasë me këto taktikat ushtarake, besoj duhem përgaditje dhe për ushtarak, për të bërë këtë sepse ushtarë të thjeshtë skicimin e një operacion ushtarak të përmasave të tila, ka përshtypjen që është vështirë të bëjnë. Kishin e prorë si kur janë zëtri këtu me karjeru ushtarake që u kërkuan për këtë operacion? Po, shqo, vendimi politik edhe ushtarak ka qenë, në vendim kanë qenë pjesëmarrës edhe politika edhe ushtarak. Përshëndetje, në shtabin e përgjithshëm kemi pas nga kuadra ushtarak, edhe
edhe ardhja Agim Çekut, i shefi shtabit, edhe Bisim Zeropit, shefi shtabit, edhe komandrit, edhe Saliut, edhe Shpetim Golemi, ta që ishin domthon pjesë profesionale e shtabit përgjithshëm, ta veç e kishin idenë si mundet të organizohet dhe të realizohet një operacion i tillë. Atëherë kanë filluar kërkimin njëri prej e provave që ka më shumë ti përvojë ose eksperiencë, që din edhe gjendin, edhe mbrenda edhe jashtë. Edhe realisht tash pi bien me thonë që më kanë propozuar mua. Atëherë. Si shef i shtabit, besoj keni pasur detyra shumë të mëdha dhe specifike. Çfarë keni bërë ju? Ne po flasim për skicimin, për idenë, se si ka në shku operacionin. Cili ka qenë roli juaj? Roli im ka qenë se unë jam marrë në operacionin Shigjeta, jam i kyçur drejt për drejt në Tiranë. Do më thonë që sa i përket operacionit, sa i përket vendimit për operacionin Shigjeta, në mrena, në Kosovë, nuk u morë pjesë. Unë jam i vendosur, unë jam i vendosur nga komandonti dhe nga shefi të gjitha operacionive në Shqipëri nga Bisim Zeropi, po nga komandonti i jam, dhe në Zhbitin Kastroti, jam i vendosur si shefi i shtabit. Ke pas detyra, besoj, specifike për operacionin? Gjithsesi, detyrat më të mëdha. Ke skicu diçka besoj? Jo, se unë nuk e përfundova, kërkoj fali. Po ndërim për shkak që me ndërlidh me Nexhipin, me shefin e shtabit. Kur është vendos planin, urdhrat për sulm, mënyrën, metodat, janë caktuar mbrana edhe vendime. Ne kemi marrë një urdhër për sulm. Në atë urdhin për sulm ushtarakisht parashihen të gjitha planet e përdorimit komandës dhe të njësive. Në me atë urdhër, me atë komandë kemi dalë nga teritori Shqipërisë, kemi pasë të drejten, mu më është dhënë e drejta nga shtabi përgjithshëm e bo për zgjedhjen e kuadrëve, e prorëve, me përvoj ose me eksperiencë. Masi kemi dalë prej teritorit Kosovës, teritori Shqipërisë, atërë une kam bo një për zgjedhje disa e prorëve, që kam mendu, që kam vërsu që mundër me kontribuë në pregaditjen edhe në përdorimin e... Dhe ju i zgjodhët mesin e shumë dhe këta tre zotri që janë këtu, njëshit për para, kishit njojë për para? Jo, shumë, jo, ne kemi zgjedhë shumë, ma shumë. E di, po përflasin për këta tre këtu që i kemi zgjedhë? Një pjesë e kemi zgjedhë mërëna në Kosovë, me atë bërthamën e komandës e operacionit Kosovës, ne kemi dalë bashkarisht atje. E kur kemi dalë atje, atëre kemi pasë në dispozicion këta, edhe kemi përgjedhë. Bislimi, ka qenë Fadizënullo, Fadizënullo, Remzishola. I kemi përzgjedhë mrena, me këta kemi dalë jashtë. Kër kemi dalë jashtë, atëherë jemi mbështet edhe në kualifikimet, në përvojën e këtyre që kanë qenë në teritorin e Shqipërisë. Për shembull, tash Nexhipi ka qenë e prorë ushtarak në Kroaci. Ne e kemi vlerësu që këj mundet me ndihmu ose me kontribu ma shumë se një që është pak vullnetar, por nuk ka prirje ushtarake. Ose Bilali si profesionalist për shembull, me përvojë me shkollë me gjitha, ato e mbo vlerësimet e komandës operacionit. Edhe janë emëruar këta në propozitat ndryshme. Si pas vlerësimit komandës operacionit. Se cili ka pas detyrën e vetë. Detyrën e vetë, se cili ata në ushtri, se cili ka detyrën e vetë. Dhe me që përmendë e Zodin Syla, komandati lejtimi taktik nëmër 2, që i bjenë përshikusit që i bjenë? Po, operacionit Shigjeta ka qenë organizumë në tri drejtime taktike. Ato e spjegon edhe komandanti. Unë praktikisht kom qenë komandant i drejtimi taktik nëmër 2, që ka përfshi maja e pashtrikut. Sulmi kryesor edhe via mësim se kryesore ka qenë bashkë maja e pashtrikut si pikë strategjike. Ju i keni ideuar, e keni skicuar? Jo, une nuk kam ideuar, po vetëm kam marrë urdhën nga komandanti, do më thonë me të arritu në Cahan, është marrë urdhën për pozicionim në këtë segment të kufinit edhe në këtë vitë frontit. Si vëzhgus, po kam përshtypjen që ju keni pasur t'jau përgatis një teren, të djekës të që keni qenë zëves komandantit njësis vëzhguse dhe vëzhgimi në rëthonat e tila, kur barabarsia e onë në këtë betej, s'ka qenë asë kundë, e besej nuk ka qenë asë pak e letë. Ndëgjo, komandonti në Zhvindin Kastroti e Vëqet Seki, që njave që e ka bu përzgjedhën kërë të prorëve nga Kosova, që unë këmë pas fatin me qenë edhe në pjesë ati rukëtimi për me shku në Shqipëri, edhe në moment kërë kemi mërritë Shqipëri, aty
prap më vazhdo një urnë tjetër së bashku me Fadizin Ullohën, me Nëgjbedin, me Enver Rustemin, me Fadil, me Remzi Shalen, të shkojmë me një qendër servitore dhe t'i përgatisim ushtarët në Borrell. Edhe aty kam punu dy javë me ushtarë, mi përgatit në gjithë aspektet, edhe në aspektin taktik të culmit, edhe në aspektin moral, se si kemi më bëllëfaqu me armikun, se faktikisht unë më bëllëfaqu këtu, pa ata ishin këtë të ardhën nga perëndimi aty dhe nuk ishin njëllë. Dhe pas përfundimit të procedurave të përgatitjes, ne morëm urën nga shefi i operacionit që ushtarë të silën në Cahan. Dhe kështu që ne kemi mërri, mos nga bufësha me data, diku ka 15 maj, me ushtarë kemi mërri në Cahan, në bazën e ushtarë, që është taktua aty mu grumbullu, po. Dhe gjatë përgatitjeve, është përgatitje dhe sala operative, zbashku me aprorët që ishën atë... Mesej, kemi disa fotët që nga të regojnë salën operative, regjia nga për cilin me fotët, ju lutëm. Po mund të flisit dhe risat i kemi fotët, po. Edhe ka qenë datë 21 maj, kur është diskutue se ne kemi një njësi vjeshguse në Pashtrik, por nuk kemi informacione se si është gjendja në teren. Duhet pa tjetër dikush ta me për siper dhe ta skicon terenin komplet se si do këtë komplet Pashtriku. Duke fillu prej vorit të mirë, ashtu e qojnë ata vendorët aty pari, e deri të kurora Avlanës, ashtu është komplet konfigurimi terenit, ku edhe unë e kam vizatuar këtu, e kam si dëshmi. Dhe është mirë të shojmë atës, edhe ishte arkiva. Edhe tash, njështë të një, më është do në urni edhe kështu që unë e pranova, si njësi e jo një divëzant të vëshkuse, ta morëm përsi për këtë detyrë. Mirë po, duke po të rrëve që... A mund të vetëm të ashojmë për kamerën, se qëfar keni vizatuar në këtë fletë? Po. Kjo faktikisht është... Mes dy guarve kam vizatu këto. Këtë kjo kamera këtë të lusë? Po. Kjo është pjesa e Pashtrikut komplet. Kjo vija kufitare, pjesa Pashtrikut. është vorri mirë që e cekar fillin. Po. Edhe pjesa Knina këtu është vizatimi tjetër. Edhe mëse e kom skicu terenin komplet. Po parë se marrë të kjo vizatimi, unë dëvesh po e ceki urnë që e ka marrë prej zyrës të prej salës operative. Dhe me qesë më morra vesh që një skuadër ishte në Pashtrik, në shpellën Pashtrikit që përveshgon terenin. Thash nuk kom nevoj me morrë shumë ushtarë, përshkak se ishte tereni pa njoftën për mua, edhe kuptohet një njësi diverzante duhet me qenë se ma pak në teren. Edhe kështu e mora vetëm një ushtarë të ma të regon të rrugën me mërringun deri në të shpella Pashtrikut. Kështu që me datën 22, me datën 22, jem zgju herët në mëngjes në ora 4, diku një 6 orë rrugët i kam borë deri të shpella Pashtrikut, kam rrinë në shpellës Pashtrikut, jem taku me Riza Alijen, i cili ka qenë prezent aty me 5 ushtarë tjerë, dhe i të regova arsyën pëse ka mardhë, i prezentova kush jam, kush më ka dërguë, me qenë se aji e përshkrujke që vështirë është tereni, jemi të rezikur në gjdo moment se ka komplet vija kufitare është e minume, edhe është në shënjesë të armiku gjdo herë gjdo levizje për me azisu. Mi e punë me se kësha morë obligimin dhe zbashku me to, kemi levizur nga ora 10, deri në orën 4-5 minuta që e kam të shënu me të si raport, fillimisht e kam vizatua njërë komplet pjesën e Pashtrikut me ato mundësit e minja të thashë mes dy gurve, dhe aty i kam cekur pika se ku gjendet armiku edhe ku është baza kryesore që e komandon pjesën e Pashtrikut komplet. Edhe baza kryesore ka qenë Lugu i Zi. Lugu i Zi? Po, Lugu i Zi ka qenë baza kryesore që ka komandu pjesën e Pashtrikut. Duke fillu prej malit vorit mirë në majt e Pashtrikut deri të kurora Avlanës. Dhe aty kom cek 5 pika që duhet sulmohen. Pasim për pika të sulmit, pas pak. Hadi po e për cilin me dhe me fotografi. Kjo fotografia, besoj, dikuj për ju kujton të shka, ju thot të shka. E kjo tash për shumë është se operacioni Shigjetë është organizue si forcë ushtarake e përkëshme. Këto emrime që për indegjoni ju, për që pëthojnë ta TF Nishi, TF Dyshi, TF Zerë, të në forca të përkoshme të destinuar vetëm për një qëllim, ose vetëm për një detyrë. Pasaj këtheje në vazhdojnë në njësi të regullëta.
Domthon operacioni Shigjeta është planifikuar si forcë e përkohshme për një detyrë të caktuar. Edhe është bërë organizimi i strukturës organizative e operacionit përmes tyre task forcave, task force ne thëshmë, prej 0 deri te 12. Këto fotografi që po shihni ju janë pikrisht planifikimi i përdorimit të njësive për sulm në malet e Pashtrikut. Cahan. Në Cahan. Kjo ka qenë komanda e operacionit në fshatin Cahan. Fronti i sulmit në operacion Shigjeta ka qenë prej Drinit Bardh, Djathas, Drini Bardh që ndonë të fshati Vërmic, po... Mund kjo hartë në orientoj diçka, po ju? Po... Mund t'ja treguaj komandant? Po, deri te Vargmalet, deri te Qaf Morina. Ashtu e kuqe hjezuar e malë? Po, po. Gjatësia frontit? Dikun 26 km. Këto detale, këto na e kemi planifiku me i bo shefi shtabit, unë do shta si korniz, se shefi shtabit është boshti kurizor, promotori, i të gjitha planifikimeve. Komandon tje ka me vendosë, po ose jo, me bo, mos me bo, këtë moment, këtë datë, ka që njësi, ka që kështë. Më thonë, këto ma shumë i ka bo shtabi, ato fotografi që ishë në është puna e shtabi. A mund nëse, e di që sështë e punuar nga ju, po është nga një dokumentar. Besej mund të na shuj koreshtin për shikusit. Po e supozojmë që kjo 26 km si shefi shtabit është via e frontit. E frontit. Po këto pikat e verda, qëfar mund t'jenë në këtë hartë? Apo të duhet në syzet? Pa të duhet me u frutë. Në taktika ushtarake, qa mund t'jenë? Mund t'jenë rënditjet e njësive. Mundin me qenë rënditjet e njësive ose armikut ose tonat. Më varet si përdoret. Në qëfë se përdoret sistemi i NATO-s, që ne kemi përdor, që është ta komandon të TF-at, ne jemi hinë në sustav të në sistem të NATO-s. Qëse jo në përdor këto njësi, këto janë njësit e ushtris sërbe. A në qëse e qyrëm në tjetër nëmë, si i vlerësojmë na, në NATO nuk ka për shamull të, si me thonë, të verë, në gjyre e verë, është e kuqja edhe e kaltërta. E për qëta pak, ndëshim u merdhë, po kërpër isho vendet, në mrena në Kosovë, apet duhet të ceku, se une në mrena në Kosovë, me ushtrinë shtrimtore në Kosovës, nuk kam qenë. Kretë pregaditje që e kemi bonë, si e theksoj edhe zërënës komandonti TF0-ës, Diverzant të Vëzhgus, kretë pregaditje na i kemi bonë para se me anisë sulmit, dhe më thonë, deri me të 26-tin. Ju sa që i keni përdojë standardet e NATO-s për organizimin e këti operacioni? Ashtu, ashtu. Muna me ju... Në bashkëpunim me dikët NATO-s? Jo, jo. Na kemi posë... Komandonti ka qenë të luftë në Bosnë. Edhe standartet e NATO-s atje ka përforcuë, si me thonë, i ka mësuë. Po edhe unë e ashtu. Po ka shumë që thonë që operacioni Shigjeta ka dhënë dhe ka marë koordinata me NATO-n. Na bashkëpunim mas mirë të i koordinimin e dhe komandonti. Unë si shefi shtabit veç mund e me thonë qka më ka urdhëru edhe cilat urdhra mi ka dhëmë komandantë. Jese që komandantët, komandantët ato i vendosin edhe i majnë nivel komandantash. Ne kemi pas bashkëpunin plot, jemi të koordinun, kemi qenë në koordinin plot me forcat e NATO-s. Kryesisht ne kemi pas edhe prorë. Qëfar nivelli ka qenë këj bashkëpunin? Këj ka qenë nivelli, do me thonë, komanda operacionit, shtabi përgjeshu. Kanë pas njerës që kanë qenë kompetent edhe përgjesh, Cakt unë me i majtë kontaktet dhe me o koordinu me veprimet e NATO-s. Si komandant i operacionit që gjitha, ju personalisht, a kemi pasur kontaktet vazhdushme me ta? Po, po, ne kemi pasur në neve komanda e NATO-s, ne ka donë dispozicion dy oficer për kontaktet, për koordinim. Edhe ne vazhdimisht i kemi koordinu veprimet. Para se të bëj operacionit? Edhe para se të bëj edhe gjatë operacionit. Në thonë, për ta realizu këtë operacion, ju keni marë edhe... Inputet NATO-s, po themi inputet... Jemi të koordinuar me NATO-s, sepse kanë qenë veprimet, ka qenë intervenimi NATO-s,
Dhe pa tjetër, se njësi tona kanë qenë marrë në teritorit Kosovës. Mos me ndodhë gabime, në është detyrimisht është dashtë më koordinu me ashtu. Me ndërhyrën e natës. Se ka mujtë me ndodhë në gabim, më godit ditë në njësi jona, në komande jona, në pjesa civile popolatës. Qo se me ndodhë të kështë plëtsu, vështë pak tu. Ne është dashtë dhe mi ju prezentu gjendjen faktike në teren. Okay. E ata me marë parasysh. Me të pak borsh, nuk e elaborova deri në fund, faktikisht për këtë datë 22, në duku ka ora 1 natës kam rriju në Cahanë, në salën operative, kështu që me 23-tën kam raportu në salën operative komplese si është gjenja në teren. Edhe komandantët në fjallë i kanë marë këto urnat, faktikisht këto rekomandime nga unë, edhe i kemi qitë në harta këtu. Edhe ndërko, e përmeni dhe komandanti në Zemnin Kastrati që ka pas një koordinim, kanë orë dhe kanë marrë disa koordinota se si një gjendje në teren. A në gjatë kësaj periudhe kërë janë bërë këto diskutimet për operacionin, Zoti Zyla, a ka po, sepse kërë bëhen projekte nga njerëz kanë dyshime, si dhe mos po flasim për jetra njerëz, dhe njerëz kanë edhe më shumë kujdes se sa në rastet tjera. Momente kur keni pas luhatje, se po të dyshime për atë se çfarë mund ndodhë gjatë operacionit? Po, unë kishë nga kisha ime në Ushtrinë Shqiptare të Kosovës, detyra ime prioritare ka qenë servitja e ushtarëve. Unë së pari kam qenë në qendrën shërbetore në Helshan, afro 1 muaj e 10 ditë ashtu, pas taj kemi shku në qendrën shërbetore në Fekena, në Male Dajtit. Duke të cekë se detyra ime si e pror ushtarak ka qenë, dhe më thonë, mi marë urdhënat prej komandës më të lartë edhe mi stërvit ushtar me pregadit për luftën konkrete, dhe më thonë, që do të ipet urdhëri për pëthyrën e kufirit. Kurse të planes që i cekën në komandante edhe shefi shtabit të gjana konkrete nuk këm pas informacione në atë kohë gjatë stërvitjeve, deri sa kemi më bërin në vinë e frontit. Okej, po flasim për këto elementet taktike, teknike, të cilat absolutisht janë shumë të rëndësishme për ju, si ushtarak, si njerëz të profesionit, por për shikusin, ka shumë rëndësi të flasim pak në këtë gjuhën që të gjithë e kuptojnë. E keni bërë planin dhe ka orë momenti për vendos që merret hapi për ta thyrë kufinin. Ky moment kur erdhi? Ky moment ka orë kur na e kemi marrë, e kemi bërë vlerësimin e inicive tona. Normal që në qendra shërbetore, si shta komandë Bilali, është bo pregaditja ushtarve. Ne kemi bo kontrolën, bikëqyrën edhe vlerësimin atyre njësive. I kemi marrë informacionet për njësive vëzhguse diverzantën të terren. Kemi pa ku jënë pozicionet e sërbe. Ku sa ka armik paranesh, edhe ka mi amësy, si mi amësy, si që është mësë miri. Kemi organizu dhe hapjen e fushave të minume, përshgimin e pozicioneve, edhe ka arë momenti i sulmit kër ne kemi vlerësua që është arrit një moment befasie, po. Befasi? Befasi. Befasi është element i rëndësishëm ushtarak. Mundësisht është mirë me befasu armikun për vendin, për kohën, për sasin. Me sënë të përgatitë, po. Po. Me qëfar, së më thëmë bindje, besimi, po me qëfar kapacitete, e që fa kapacitete keni njësër këto operacion, marë parasysh ushtrinë që ka qenë për bërë? Po, shëtën, na gjithë e dim që ushtria armikut ka qenë ushtri e regullt, ushtri shumë armatosër, me vesh mbathe, me logistikë të fort, me armatim të fort, mirë po, me moral dopt. Dhe na vetëmin element që kemi mujtë me përdorë, dhe që kemi përdorë, vazhdimi gjithë, krejt luftës është elementi i moralit klarë të ushtarve, edhe të eprorve, dhe maksimalisht e kemi përdorë qatë element, se na imi konë munges armatimit, munges artilleris, munges aviacionit, munges tanka, munges topa, munges minajësave. Ku nisi operacionja? Marë me minute, sekunde, sa? Po, qyshi. Kjo ka shumë rëndësi. Kjo ka shumë rëndësi. Komandant. Do, më përthom, urdhri është dhanë me 26 maj, 4 mëngjesin. është dhanë urdhri për sulm. Pjesëmarja ka qenë, organizimi ka qenë me usulmue në 3 pika. Në këto 26 km, prom, plani ka qenë me usulmue në 3 drejtime. Po me forcat vogla,
jo forcat mëdhaja. Sa me qenë një sulm, demonstrativ, një rrejshëm, një i vërtet dhe një gjysëm sulm, për më shprime më kuptu, për shamo se duhet, edhe aty me përdor taktizimin, kemi fillu me forcat vogla, ose me prek, me nëzit armikun me uzbulue, që me mujt me godit. Edhe sulmi parë është bo në majën e Pashtrikut edhe në pjesën e Gorozhupit. Po, na këtën edhe njëra të fotën me ato shigjet, aty lutëm regjia, sepse këto vetëm ju mund t'i mërë një vesh. Sepse edhe e skicuar në formë të shigjetës, edhe amri shigjetë, ashtë që kanë qenë edhe njësit e kryuara vetëm për një qëllim, për një kohë të shkurtë, pas të këtën në njësit veta, simbolika shigjeta. Pse u zhëllë shigjeta? Shigjeta ka simbolikën e depërtimit. Am kupton, tani, ka qenë edhe misioni i operacionit, ka qenë me depërtu shpejt edhe sa më thellë, që më arë sa më shpejt kontakt me forcat tonë që ka qenë mbranda. Sa forca keni pas, komandant? Ne kemi pas, shiko tani, më thash kemi për legenda. Po, jo, ne kemi përdor pak forca. Në mësimin e parë, në malin e Pashtrikut, kemi përdor 80 ushtarë. Me datën 26. Me datën 26. Në drejtimin kryesor dhe pjesën e Gorozhupit, që është ati ofër drinit bardh, edhe vargmalet e Pashtrikut që shtrije ndega ati e fshatrat e liqenit Vërmicës, pikës kufitare e Morin, jenë përdor 380 ushtarë. 380. Po. Dëmonë, pjesa e fazë Berishës, komandantit. Mësimi a parë, në pjesën e Kunorës, drejtimi tretani, taktik, janë përdor 60 ushtarë. Po, po foli për mësimin filestare. Edhe në ndërmjet, i ngella borgjë një njësis shumë vullnetarve tanë shqiptarë nga Amerika, batalionit Atlantiku. Edhe ata kanë qenë pjesë e operacionit Shigjeta. Me sa ushtarë? Ata kanë qenë... 292. Jo, batalioni Atlantiku, jo t'integrun me këto tonat, batalioni Atlantiku ka pas 80 ushtarë. 80. Po, edhe se merdhe dhe mesajin nga Amerika, do me thonë, sakt ka pas... Ja, Urani ka qenë komandant i kësaj njësie. Po. Pa u integru me forca tona, po foli ata sa kanë qenë. Okej, po jo, ideja është të vjenë bërë shumë legenda e të në që kanë qenë. Shifa ty, 10 ramira ushtarë. 80 vjeta, jo, kemi orë të me folët vërtetën. Po, 80, 80, 80, 80. Asë moral, asë fushat, asë propaganda, asë i gjo. Une po foli për fakte, po foli për gjendjen, situatët, si shka qenë. Ky filestari pas ka qenë me 700 ushtarë. Po. I numërove të... Po, 700. Tani, operacioni është nda 3 faza. Këto fazat e përdurimit, unë e po të qef mi alon shefit shtovit. Ju e vendosni këtë... Unë e vesh për japë kornizat. Randin, për këtë aspekt. Operacioni Shigjeta është planifiku në 3 eskalone, 3 renditje luftarake, ushtarake. Për shambull, një pjesë e ushtarve, së këmë i nda proporcionalisht, një pjesë e ushtarve me përdor për sun me arrit dhe një nivel caktun, pastaj me hyu eskaloni dytë me vazhdu sulmin, me arrit caqët caktune, një teritor caktun, me dëpërtu sa ma thell, me hyu eskaloni tretë, me ardhejt e bashkimi i forcave tona. Mën, ka qenë e planifikune, tani pëse koha s'ta ka premtu, edhe ka ndodhë gjarët shpet, kanë me do më thonë pa përdorim një pjesë e madhe operacionit, se na kemi ndërgju, kemi ndërgu shumë ushtarë, se ka pas levizit pa parashikune në drejtim Kosharës, drejtime tjera, kur neve në odasht me intervenua. Prej operacionit Shigjeta kanë shku me mira ushtarë dhe prorë në ndërhyrje dhe ndim të drejtimit Kosharës. Edhe për këte pjesën tashme Kosharën bëhet debati ma cila piktyre, BTA e ka qenë më sukseshme ushtrisin të artë Kosovës. Kam përshypje se po i dëgjuan atë Kosharës tonë që ata kanë qenë më sukseshme se sa... Jo, suksesin... Se sa Vashtriku, po ta përfundojnë... Malësia, po ta dëshmorë sukses, malësia. Nëma, shif, ushtria shërimtare Kosovës nuk ka pas organizim matë masë me operacionin Shigjeta. Së në pëtëm për gjendës edhe mërë në dhe jashtë. Unë ja di dhe forësën Kosharës edhe kontributin.
respect maksimal për luftën, për ato që kanë bërë. Mirë po, kanë qenë me forca shumë më të vogla. Okay. Am kuptuar, kanë qenë shumë, to kanë qenë me mija. Operacioni që gjitha ka pasë në dispozicion 6800 ushtarë. Koshoja ka fillu me 10 dhe ka pasë rezervë paqë. Atër rau dashtë me ndërhyje dhe me intervenua. Ok. Komandanti, ju da juve të drejtë me gjithë për kërë që tjera. Operacioni Shigjeta, po ja nisi pak prej 26-tit, prej ditës parë që e foli e përmendi komandanti. Operacioni Shigjeta, prej 26-tit majit, ka zgjat deri me 10 qershor. Komanda operacionit, në Cahën, si që theksum edhe si që pat e vërteta është që komandant të operacionit ka qenë Nezhmi Kastrati, zëdhënës komandanti Musi Ashari dhe shefi shtabit Nezhi Pajdari. Shtabi i operacionit që e kemi formue me urdër të komandantit, ka qenë me PG-nishi deri me G-6. Ramadan Krasniqi ka qenë personeli, Shemsedin tha që Gjavit Gashi, Nasir Shala, zbulim edhe kunder zbulim. G3 ka qenë operativa, Rifat Sulejmani, këshiltar kanë qenë Kemal Shaqiri dhe Malish Doci. G4 ka qenë Fadil Demiri, i cili e ka posë detyren në Krum, me qenë për furnizime dhe për mirëmbajtje të operacionit, por në Cahën ka qenë Florin Gashi. Pse shumë kushi që e përmenin, se prej Krume, deri në Cahën, me ardhë, ju vynë më spakti dyuar. Po, organizimi prej Cahënit, deri në vijat e para të veprimeve, të luftës, të frontit, ka qenë Florim Gashi. G5 ka qenë Halet Krasniqi, dhe G6 ka qenë doktor Ferhat Kelmendi. Komandanti artillerisë, si që theksoj edhe komandanti, ka qenë Enver Rustemi, edhe komandanti reportit të Cahonit, ka qenë Sali Regjaj. Faza e parë, që pej ditës parë, dhe më thonë, prej fillimit të operacionin Shigjeta, faza e parë ka ndodhë me 26 maj, dhe ka përfundue me 30 maj. Që do më thonë, po, foza e por e veprimit e zbatimit. Oke, atë nëllën pak të foza e por, që ka para po foza e por dhe ka kry misionin që e ka skicu? Po, foza e por ka qenë vendimi kryesor, morja e majës e pashtërikut. Dhe më thonë, vendimi kryesor nga komanda e shtabit, operacionin Shigjeta ka qenë me morë mojën e pashtrikut. Njësi tjera... Pik strategjike? Shumë pik strategjike. Aja ka qenë pika kryesore. Dhe në 5 pika, 6 pika tjera, në onën e djathë të pashtrikut, në onën e djathë të pashtrikut, ku kanë vepruje njësit të FD-shit, me komandant Fazi Berishën, dhe në onën në majtë të pashtërikut, ku kanë vepruje njësit e, si përmendi komandonti Atlantikut, batalimit Atlantikut, edhe një TF Nesh, ku ka qenë komandant Binagoshi. Këta e kam posë për detyrë, do më thonë, kryesorja, ka qenë pashtëriku. Këta e kam posë për detyrë, TF Dyshi edhe TF Nishi, me batalimit Atlantikut, kanë posë detyrë shpërthimin e frontit, ose si i thëjmë në ushtarak, vijen e parë të armikut. Tyrja e vijes parë. Tyrja e vijes parë të armikut. Po, coku edhe qëllimi kryesor ka qenë morja e pashtrikut. Me 30 maj, kjo ka përfundue. Me 30 maj, e kemë përru komandanti me komandën komplete të operacionin Shigjeta, ka përru vendimin me i formue komandat në 3 drejtime taktike. Drejtimin taktik nëmër 1, Lugu i Zi,
Luguizi, Kunore, Ljubishte dhe Rogovë. Ku e kena formu komandën, do të thonë, me urdhër. Edhe kjo është si e arkivuar dokumenti. Kjo është ndarja e përgjegjësive dhe territorit. Absolutisht. Mund ta kemi edhe këtë sepse janë gjëra që po shfaqen për të parën herë. Po, po. Dhe çfarë thot në këtë dokument? Tash ju tregoj. Po, mund ta lexosh, edhe ta mbash aty ta lexosh nëse mundesh. Unë mund të memoj se e di përmendsh. Okej. Në drejtimin taktik numër 1, me urdhët të komandantit Nezhmit Kastrotit, ku shihet edhe në nënshkrimi, ka vendos komandanti drejtimit taktik numër 1, Hysni Sylla, zënë komandanti drejtimit taktik numër 1, Bena Goshi, dhe shefi shtobit Gani Shehu. Gani Shehu ka qenë nga batalioni atlatikut. Po, po. Ata ka qenë pjesë e këtij drejtimi taktik. Pjesë e drejtimit taktik numër 1. Am kuptuar. Ato thashë ndohet tani ata ne i bashkohen atë. Ashtu. Komandant i drejtimit taktik numër 2, komandanti Bilal Sylla, ku e ka pas qëllimin masi e murën Pashtrikun, Pashtriku dhe Krajk. Fadil Zemrullohu, edhe ose lepri i njohur në opinion, Fadil Zemrullohu ka qenë zëvendës komandanti, dhe Rahim Bekteshi ka qenë shefi shtabit. Drejtimi taktik numër 3, i ka vendos komandanti, Kemal Shaqiri, dhe më thonë drejtimi taktik numër 3, Gorozhu Planej. Flurim Bolla i ka qenë zëvendës, dhe Safet Goshi, Indieri, ka qenë shefi shtabit. Me qitë urdhër, komandanti edhe operativa e komandës në Cahan e ka vendosë që me një qërshor me ja fillu e faza e dytë e operacionit Shigjeta. Këtu i kena posë edhe përforcimet. Si përmendi komandanti, me so forca e kena fillue operacionin Shigjeta, për fazën e parë, në fazën e dytë kena pos përforcimin. Ok, ta përfundojmë njërë me fazën e parë, pas ta i dalim të faza e dytë. Kjo pika më strategjike, Maja Pashtriku, për sa ditë është marë, komandant? Po, Maja Pashtriku të është marë qysh me 26 maj. Unë jëmë përgjesë për pratë. Ju, po. Si ka shku kjo operacionin për marë e Maja Pashtrikut? Faktikisht, mëse është marrë urdhë që minë se gjashtë me fillu aksioni, faktikisht, unë i këmë përgatit u shtarët bashkë me komandantin njësist të F0 Fadizë në lau që e qeki edhe në njëgji, se komandantin njësist ka qenë Fadizë në lau, edhe e prori që Jugoslavijës ka qenë, unë zëvendës komandant, dhe ne ministë në ora 5 mazite me datë 25-tin, dhe në udoshtë duku njërë 6-7 orë rrugë me mërinë dhe në pjesën ofër Pashtrikut, dhe kështu që aty u përgatitur në komplet, dhe me qëtë se kam po trenin vetë aty, edhe kam përgatit edhe surmën se si me ndohë, se pikrisht me datë 26-in, unë kam qene kryesori, zbashku me ushtarët e mi edhe me Fadizën në lorë, dhe e kemi përgatit këtë surmën. Këto e kam skicuë komplet me skuadra se kam e leviz dhe kam e shkuë. Kërën dokumentet që i ki skicuë, i ke ruajtu, shumë një që i ke ruajtë. Kjo është një dokument i Këtu faktikisht me datë 26-in, aksioni ka fillu pikrisht në ora 4-5 minuta. Kom të skicume edhe me orë. Kom të skicume edhe me orë, se kam bëdhe raportin dhe ku ka ora 3 mëzdite, po në datë. Në tonë ju keni ditarë për... Po, po, po. Këtu është edhe ora se kure kam fillu aksionin. Në ora 4-5-10 ka fillu aksioni. Okej, mishëm. Normal që ka qenë... A ka pas rezistencë e komandant? Për meni edhe komandant në Zhvindin Kastrati që në Befasi kemi shku, se kanë prit që ka me qenë një sulëm në atë pjesën e lartë Pashtriku, se ka qenë pikë strategjike, dhe qëllimi ka qenë i unë të amorëm pikën strategjike të u fillu prej vorit mirë e dheri të Luguizi. Ajo ka qenë pika strategjike, ka pas vështësi bukur të mdoja se...
armatimi jo duke më bajt edhe me shpinat pjesën aty, mi po deri te stonët, afër stonën, faktikisht armatimin e kemi bajt edhe me kuan. Kemi përgatitur më thonë me dot 25 në natë kur i ministra, me ato mundësit tona, me logistikën që në kanë ofruar shtovi, kemi pas duke një 15 apo 16 kual që kemi ngarkuar, që ka qenë armatimi jo në përfilim, kërë kemi një sulmin. Mm. Po, mi po sulmi është njëse me dy skuadra. Me dy skuadra, se qëllimi ka qenë te vorri i pashtrikut në altë atje, e kemi shku nga pjesa e djoth dhe kemi hinë në prapavi armikut. Po. Edhe tani kemi vazhduar, rezidencë nuk kemi pas deri në orën 3 mazdite. Në orën 3 mazdite po atë ditë, ka filluar rezidenca e madhe e artilerisë të forcave serbe, duke filluar prej bjeshkës së të Krotnikut, pjesa poshtë e Lugutzi, pjesa e Gorzhubit, do nga të gjitha drejtimet na kanë sulmuar me artileri tron. Mm. Për fat mirë, morali shumë i fortë i ushtarëve dhe kemi bërë rezistencë dhe nuk i kemi lëshuar pikë. Deri në përfundim. Okay. Moral ushtarët kanë pasur, atë ndjekim vazhdim një kronik, pastaj do të kthehemi te te zoti Syla për të folur dhe për përvojën e tij dhe përgjegjësinë e tij që ka pas në këtë operacion, se çfarë kanë bërë ushtarët e Ushtrisë Qendrore të Kosovës për këtë shtet, si u frymëzuan dhe pse operacioni Shigjeta u quajt edhe si një lloj operacioni art ushtarak i Ushtrisë Qendrore të Kosovës. Ndjekim këtë kronik nga kolegu Is Demako dhe kthehemi në studio. Gur themeli i pavarësisë së Kosovës është rezultati i përkushtimit të jashtëzakonshëm të djemve dhe vajzave të Ushtrisë Lirimtare të Kosovës, të cilët nuk kursyen as jetën për lirinë e vendit. Jam shumë gëdhyrshëm. Jam aq sa strem në pikë kërkujt i skuqjo, se jam betu për këtë. Tregova më përpara është vendi jëmë, s'kem ku shkoj për atas, tregova më as pak. Të motivuar nga qëndresa heroike e familjes Jashari, formacionet e Ushtrisë Lirimtare të Kosovës po zhvillonin betejë të ashpra kundër okupatorit serb. Në mesin e shumë betejave të suksesshme është edhe ajo e koduar operacioni Shigjeta apo betejë e Pashtrikut. Ky operacion aq mirë ishte organizuar nga komandot e UÇK-s, sa që forcat serbe kishin menduar se po udhiqej nga komandot e NATO-s. Operacioni Shigjeta nisi zbatimin me datë 26 maj 1999 për gjatë kufirit Shqipëri-Kosovë që nga shpati lindori Pashtrikut me spogaj të Shqipëris e Gorozhupit e Kosovës e deri në verilindje të Gjakovës. Këti operacioni ishin bashkangjitur njësitet me elitet të Ushtrisë Lirimtare të Kosovës. Madje generalit e UÇK-s këtë operacion e kishin quajtur art ushtarak. Fronti Pashtrikut pati efekt të jashtëzakonshëm fillimisht në mobilizimin e njësiteve të UÇK-s që të vazhdonin në rezistencën, por edhe në bashkëpunimin e komandove të Ushtrisë Lirimtare të Kosovës me NATO-n. Betohem! Ky ishte fronti besimit dhe shpresës se dita e fitores së madhe po afrohej. Shqiptarin e duan, se jam shqiptar, Kosovën e duan, se jam Kosovar. Zyla, një përmbledhje shkurt për atë që ka ndodhë, sigurisht ka dhe elementet tjera përveç operacionit që gjithet Pashtrikut. Ju sillen juve shumë kujtime, shumë gjëra dhe tjera, por u thadhë në kronikë që pati një rol të jashtëzakonshëm në mobilizim, por edhe në luftimet e Ushtrisë Lirimtare të Kosovës, gjithandaj sepse ishte fronti më i gjatë në kilometra i Ushtrisë Lirimtare të Kosovës. Po, unë vetëm dëshoj të nisën nga qendra territoriale Fekenit, është një fat atë mjaft e bukur kur dita e betimit, ai rreshti i madh, ato kanë qenë 1100 vullnetarë të Ushtrisë Lirimtare të Kosovës, të ardhur nga gjitha viset dhe nga diaspora. Prej atë faktikisht dy batalione kanë marshu për frontin e Pashtrikut, kurse një batalion për frontin e Koshorës.
Me të arritur në Cahan, ku marë urdhërin nga komandanti Nezmedin Kastrati, dhe kemi marshuar për vinë frontit në Pashtrik. Atë takojmë komandantin Hisni Sylla, që ka qenë atërë si ullhe, si drejtimi taktik nr. 1 dhe Batalion Atlantiku, pastaj në majën e Pashtrikut takojmë Bexhet Kuqin, Fadil Zinullahun, Agim Lekën, si dhe një togë përforcuar brigadën 126, komandanti Riza Alia dhe Rashat Paralangaj. Këta leve na kanë informu detalisht për gjendjen në front dhe i kemi pozicionuar të dy batalone në atë pjesë të frontit, pastaj gjatë atyre dy javë luftime sa janë zhvilluar në këtë pjesë të drejtimi taktik numër 2, ne kemi arritë, domethënë, me përforcu vinë në frontit edhe me marrë objektet vrapse, maja vrapse me lartësinë bidetare 1059 dhe shpela e plumbave. Faktikisht, sipas urdhrit të komandantit, ne kemi pas vinë veprimit në drejtim të fshatit Krajk. Gjatë këtyre zhvillimeve, gjatë këtyre luftimeve, ka pas mjaft bombardime, se që e Bexheti, besa dhe me helme kimike kemi qenë të bombarduar. Dhe lëvizja në majën e Pashtrikut ka qenë të jetë e vështirë, shkaku i terenit dhe i terenit zhveshur dhe shkëmbur. Atë faktikisht ka qenë vështërsi edhe furnizimi me armatem, furnizimi me ushqim, bartja plagosur, atë është një foto ku shifet se në qëfar mënyrë bartë një i plagosur në drejtim të Cahanit. Kushtet vështira, absolutisht? Mjaft e vështira për luftime, mjaft e vështira edhe mbi të gjitha me marë parasysh se kanë qenë vullnetarë dhe tarën për diaspore, s'kanë pas shumë përvojë. E qartë, por pavarësisht kësaj... Morali ka qenë shumë i lartë, me të vërtet morali ka qenë shumë i lartë dhe gjatë tërë luftimeve, bashkëshkaku i morali dhe disiplinës ushtarake, ne kemi pas krejtë bashku 4 dëshmorë, njën nga TF0 dhe 3 nga njësi. 4 dëshmorë në majnë, për shtrikët kanë fjallë, në drejtimi taktik nr. 2 kanë fjallë. E gjithë sejt operacioni sa ka pas? Gjithë sejt operacioni, e dhe në komendante kanë qenë 8 muaj. 18, edhe tash po flasë për drejtimi taktik nr. 2, kemi pas 34 plagosur. 34 plagosur, dhe më dhonë, për 2 avë ditë luftime, kjo është mjaftë një përkujdesje e mirë e gjithë hierarkisë ushtarake ndaj ushtarit. Për te i kretë tyre vështërsive, mungesës përbojës nga vullnetare nga dhe tjetë, një operacion i tjilë të quëtë artë luftarak, artë ushtarak në kushte në rëthana dhe tila? Po shikoni, për shambull, se Mëngela dhe spjegoj. Ne folëm për komandën e operacionit, Shigjeta. Një pjesë antarve të stabit për gjithë shumë. Edhe të Ministrisë Mbrojqës. Vetëm të themi, kemi edhe 20 minuta akumë që nëse qymë në se cilin detaj, nuk do të mund të shpjegojmë operacionin si në përgjithësi. Po e shkurtoj. Do me thonë, një pjesë e antarve shtabit përgjithshë, edhe një pjesë e pjesëtarve të Ministrisë Mbrojtjes. Përshkojme e emra konkretë. Bisim Gjeropi, Fatmir Lima, me urdhët Ministrit Mbrojtjes, Azem Syles, e kanë formu, e kanë kryu një komandë përbashkët të operacioneve, gjithë përfshirëse. Edhe ne, shtetjen, profesionale, e kemi pas edhe prej atyre. Edhe vendimet e mdhaja, normal që une si komandant jëmë konsultu më ata, une kom kërku decentralizim të veprimit si komandant teren, që une me vlesu kur duhet, qka duhet, se une jëmë njofë si mirë i terenit, i gjendit, mirë për përkrajen edhe kontrolën e mbikëshyën e kënjë pasë edhe prej atyre. Shquit komanda e përgjithshme e operacioneve. Ne kryje me Bislim Gjeropin. Se tas qarujmë të sepse e thash në fillin kryjt herës në emision, sa komandatat e në përmengë për këtë operacion, i keni dëgjuar edhe vetë ju që nuk mos të amarin si ironik të që po e thëmë, po kjo është të vërtet. Dikush ka thënë që ka qenë Fatmir Lima, dikush ka thënë që ka qenë Azem Syla, dikush ka qenë Bislim Gjeropi, tani ju jeni komandanti, që tas qarujmë edhe këtë aspektin hierarkik të gjithë këtë operacioni. Që po e shërej? Fatmir Lima ka qenë, do me thonë, pjesmarë si operacionit, po si zavendës ministri mbrojtjes.
Domthon, atë detyrë, atë kompetencë ka pasaj. Bisim Xhiropi ka qenë ish shef i shtabit. Përgjithshëm, për shkak të pregaditjes së tij profesionale, ka qenë më direkt involvuar në zhvillimin e operacionit Shigjeta. Mirë po njerës të ngatrojnë se tash pozita e zavens ministrit. Ata kanë pas drejt me na komandu njeve, me na kontrolu, me na monitoru, me na përkra kret. Por nuk kanë qenë komandant atë operacionit, as njoni as tjetëri. Unë i kom e kështu mi që shoke, po nuk kanë qenë. Am guptan. Po i kanë ngatru, zakonisht njerës të ngatrojnë pozicionet. Okay. Kështë një fakt. Që për shambull tash fakti. Që ky shefi shtabit, komanda operacionit. Tu po shkruun, ja, komandant Nezhmedin Kastrati, zavens komandant Musa Jashari, generali, Nejip Hajdari, shefi shtabit, shefi i operatives, Rifat Sulejmani, këshiltari i operacionit Kemal Shaqiri, ose që, zavens ministri i mbrojtjes Fatmir Limaj. Këtu e nga dëshmërit, këtë momentin, kohën, datën, edhe vendin e sulmit, unë kam insistu me pas për vetë. Me pas për vetë. Për shkak befasis, elementit sune, të i marrë informacionit prej terenit, jo përshan prej zyreve atje. Am gubdan, vetëm për atë. Këto a përdorin, kjo është doktrinë e NATO-s. Ne kemi organizu operacionin Shigjeta me doktrinë përëndimit NATO-s. Edhe si strukturë organizative, edhe si veprime luftarë. Ok, që të mos marrim shumë kohë me detajet teknike, sepse thashtë nuk mund të shpjegojmë në përgjësi atë synimin kryesorë. E njësët thëtë me 80, 380, 60, se se i mbëjt e shënimit operacionin, fazën e parë, që ka zxatë diri me datën... 30 maj. 30. Me datën një, ka njësë faza 2. Ja njësë faza 2. Faza 2. Atë nuk kam qenë fazën e parë, dhe më dhe se kërë me batalion... Përforcime. Përforcime. Po shumë detaje, po në përgjësit. Faza 2, si njësi, me qëfar kapacitetesh, qëfar drejtimesh? Drejtimi taktike, numër një, dë edhe tre, si që ceka ma lartë, i formum komandat. Në gjatë fazës para, i morët pika që e kështë të synim? Po. Ok. Na, faza e por... Morë zhupin, morë mojë pashtrikut. Komplet mojë në pashtrikut e morë. Morën pikat e vëjtimit vërgusve të armikut. Komplet. Arritëm sukcesin, filastarë. Faza e por, arritë sukcesin. 100%. Në fazën e dytë, që plani i komandantit edhe i stafit të operacionit, ka qenë që të merët planeja, binaj, më duket binaj, planeja, dhe në onën e lugut të zi të deportohet mas pakti 250 metra, 300 metra në thelësi të armikut, ose në terenin tonë të Kosovës. Na edhe atë qëllim e kena përforcue me forcat të cilat ne i ka dërguje komandanti që na erdhen në përforcim, edhe na e kena në sulmin e kena njës me 31-in. E vërteta është që me të parin, me parin qëshor, kemi deportu. Dhe armiku ja ka njës me u tërhjek në gjitha vijat. Në gjitha vijat. Pse, apet, komandonë si që e përmeni, pse u kun pika strategjike e pashtrikut? Pashtriku ka qenë pik strategjike, pse prej pashtrikut kemi mujt me komplet, me majt rrugën Prizren Gjakov. Po, kryesoria edhe thelbi i operacionit ka qenë që njësit e ushtaroket, të Kosovës, që kanë qenë mrena, me deportue edhe me mujtë, kemë post pjagosën mrena, kemë post edhe dëshmore dhe krejtë. Ka qenë faza 2 ka njësë, me datë një ka përfundu kur? Me 10 qërëshor ka përfundue 10 ditë ka zonë. 10 ditë. Me qëfar bilanci ka përfundu, se spojim në shumë detajës e problem të qërëm gjërat. Në gjipë, ta është përthëm shifë bilanci. Tani, keni parasysh anën kondështarë. Ta është po flasmi në si pas vlerësimeve të anës kondështare.
Ça thon ona kundështore. Ona kundështore thot kështu. Kjo është në gjuhën serbe, po unë po mundohem me përkthy. Nga veprimet e NATO-s, të aviacionit NATO-s, janë vrarë 14 oficerë, 19 nënoficerë dhe 104 ushtarë. Gjithsej 164 ushtarë. Nga veprimet e terroristëve shqiptarë, kanë vdekë 22 oficira, 15 nënoficira dhe 254 ushtarë. Gjithsej 291. Edhe jashtë veprime e luftarake, ta ta që kanë ndodhë, kanë vdekë 6 oficira, 2 pot oficira dhe 51 ushtarë. Në këto humbje që i ka kundështori ju në generalit Delic, që ka qenë paranish me brigodën 549, i përforcu në brigodën 105 dhe me paramilitarët e policisë dhe vullnetarët e këto njësive paramilitare, ata i kanë pranu që të humbje. Në mëndë i kanë do, realisht i kanë do Delici, i kanë do edhe humbje që i ka pësu nga NATO, nga bombardimet e NATO-s, edhe nga forësa të tonë. I ka... 350 plus 164, i bjen një numër gogja i madhë i tyre në përgjësi që kanë humbë. Kjo është ata, që ata humbjet i kanë evidentu se kanë qenë edhe ushtri e regullë. Ho, nuk... Ndoshta kanë shru edhe ma pak. Po, këto e humbë që i kanë pranu ata. Edha e cilësonë. Po, në qësë ju kujtuot, në premisionet e atyre, përshanë kërë folin për betejen e Kosharës dhe betejen e Pashtrikut, ata cilësojnë Pashtrikun si të meri, ata vetë ushtarët aty në oficet të meri i Pashtrikut. Sa ka zërë dësejt operacioni ishë gjitha? Po, ka qëtë dhe me 12 qëshorë. Me 15 neve që imi zbritë në kushtin. Po, që për i bje 26, a 2 mujtë plota jo? Jo, jo. Jo, neve në ka ndërprej marveshja Kumanovës. Po. Neve në ka ndërprej. Janë përmiri, bi 500 djetë të humbura nga forzat e armikut të cilat ataj kanë deklaru për këtë riu. Ataj që kanë deklaru, po. Ataj që kanë deklaru, jo në përportarën e përmjetit informimit, dhe me thonë, edhe neve në ka ndërprej operacionin marveshja Kumanovës, kapitulimi i Serbisë. Sepse nuk kemi arritë tani, kemi përdorë gjitha forzat që kemi pas dispozicion. Aty është më me thonë fati atyre që na nuk i kemi përdojrë tërë kapacitetin që kemi posë. Kretë ushtarë. Dua të asjeroj një gjë me Zudin Sylla, sepse e folim edhe më heret. Tu po flasim për humbjet e armiku, ndërko ka posë deklarime që qindra dëshmur ka posë edhe nga radhët e UÇK-së në këto operacion. Po, është e vërtet, unë isha lidhë shkort në një deklarat Gjeneralit Kondusilovi me rast të 20 vjetëtorit të operacion Shqigjeta në shatin Planej. Ajë e lutë decidivisht kryetarin Thaçat herë edhe institucionet e Kosovës që sa ma parë të dokumentohet luftë e lavdishme u qëkës. Pse e thëtë ato? Për fatë keqë, prej barimit luftë dhe risot ende me këtë temë nuk është marë dikosh në mënyrë profesionale, as institutë historik, as institucionet, apo në i grupë intelektual. Kemi raste për shemëll, kur me një emision televiziv, ishë deputeti, atër deputet Fisnik Ismaili, në emision televiziv deklaran haptas, decidivisht të atë derisa në Koshare për 2 mujtë ditë kemi 118 të vramë, në Pashtrik thotë për 2 ditë luftime janë 250. 250? Ashtu deklaran, e kom dëgju me veshtemi, edhe kom reaguje në dajktina, edhe të Fisniki, edhe të emisioni, për fatë kështë nuk kom marë përgjigje. Kësa është nëmë i vërteti njerëzë të vrarën? Nëmë i vërtet në cekon pare, në përcënë është 18 dëshmorë. 18 dëshmorë, dhe më thonë, edhe është fatkeqësia tjetër se shumë libra ka ndalë në mënyrë private, autorë ndryshëm, me kemë edhe rastin e autori Spiro Butka, kolonel në përcënë Shqigjeta, ka mërë pjesë, që cili miret me në nivel të ullët i etikëton e prorët më të ndërgjeqëm dhe më të mirë të operacionit se që është Negji, Rifa Sulejmani, Musa Eshari, generale tjerë. Kjo është një fatkeqësi që po ndodhë vetëm në munges të punës e mërë fillë të institucionet historisë apo të institucioneve shtetërore. Dhe va, është papërgjësi e madhe të thua që janë 250 nga 8 punë. Po, e vërtet është, e vërtet është. Faktikisht në mëna me dëvëntu, kose kemi edhe njësit tona që, për shumë në njësinë, të cilën e kemi komandu së bashku me Fadizën e Lohën, e kemi një dëshmor, Florim Rushitin, dhe e kemi tre të plagosër. Kjo është dokument që së mëna në me rritë, asë me zvëglu, për fatë mirë ne jemi mundu me i rujtë atë ushtartë. Për fatë mirë ne jemi mundu deri momentin e fundi që
kishë informacione që i veç i erë funi luftës, dhe më stupmi ushtarë, më stupmi njerëz, dhe paka shumë imi pozicionuar në ato pozicione që më stupmi ushtarë në tarë. Qka keni me Spirën? Jo, s'kema zhjo me Spirën. E ka për konzume ditora, e ka për konzume... Na për elaborojmë situatën në teren, direkt. Se na imi morë me teren, së bashku me komandon Bilalin, dhe e momentit e fundit. Dhere me të 15 qëshorë, Ministrin tonë ne jemi njësë dhe kemi zbrit në ardhë urni prej komandës të caonit, që me levizë faktikisht, dhe ne kemi levizë, kemi zbrit në... Se që thash me nëndë, me të nëndë. Kurse, komandon Bilalli, është nëllë prapë aty, është morë me municion. Për ndërprejrë operacionit, me urnë. Unë edhe shta me cekë pak ato faza parë dhe faza dytë. Në faza, por nuk është ndërprej, faktisht ka vazhdu dhej në momentin ku ka ardhë komandonë. Po, bërë i organizit. Ne kemi vazhdu në luftime 24 orë. Jo, se pidalim me krasu luftën e Kosovës me operacion Shëgjeta, ka qenë bukur një diferencë e modhe, se këtu kemi bërë luftë kujrile. E dinë edhe komandonë ti, atje kemi bërë luftë frontale, direkt për morë teritorit. Ne kemi shpërthuja dhe kemi vazhdu faktikisht me morë teritorit. Kemi pas gazetarë që ka në ardhë pikrisht në vend gjojës me po që është e vërtit që ushtarët e UÇK-s të operacion Shëgjeta kanë deportu në thëllësit Kosovës dhe në binë faktikisht. Njëni edhe komandonti ka qenë zbashku me gazetarë në teren, ka ardhë me vërtitu saksisht që ja kemi futë në Kosovë. Erdhëm në ditën kur ka përfundu operacioni Shëgjeta, a keni sot një bilancë sa ushtarë kanë marë pjesë në këtë operacion? Po, ne kemi. Në këtë operacion që kanë qenë në gadeshmeri, e tani nuk mundemi du të mos mjë në hakë edhe këtyre që kanë qenë gatshëm, po nuk kanë arritë me urendit me luftu. Në vijën e partë frontit janë përdorë 1700 ushtarë. 1700? Po, që i kanë marë pjesë, në më thonë, në luftime. Po, pjesa tjetër ka qenë e gatshme, e pregaditne, e armatosne, me vullnet e morat lartë, mirë për nuk kanë pasë rastin me hynë luftë. Lësë logistika, me eksia. Sepse, marveshja, pikrish këj presjoni, këj sukses jo në ushtarak, detyroj armikun me nëshku marvesh në Kumanovës. Se presjoni jo në luftarak, levizit e atyri janë dimon të dhe NATO-së. Sa ta përmar me intervenu, në malat jetë, marit e pashtrikë. A ju keni dhe në koordinata NATO-së për bombardime? Po, drejt për drejt. Po. Edhe kemi ndimu me gjitha këto levizit që kanë bërë sërë. Po, ata detyrimisht kanë bërë levizit për mi bombardu NATO. Të mbrojt për neve, të arë përforsimi për ne, i kanë ardhë në shënjesër aeroplanëve NATO. Koordinatët e keni punuar ju poshtë dhe ju keni dhe në atyre. Ju, personalisht. Drejt për drejt. Shtabi, normal, shtabi, se unës nuk operativa. Me, gjo normali, se zdo hap, shtabi i operacioni Shëgjeta, zdo hap, unës i shepi shtabit, jëm i detyrum me mi raportu komandantit. Komandantit është aj që e vendosë. Mirë, por në këte hirarki ju keni qenë aj që keni kontaktu me ta për koordinatat? Bashkë që atë në operativi këmë posë. Oficer të NATO-s? Faktikisht... E si kanë shku koordinatat? Kanë shku... A kanë shku në shenë? Jo, nuk kanë shku shenë. Në shenë, po të ma kanë shku në shenë. 100%. 100%. Po duke lio për i fakti që në atë kohëve që bombardimi NATO-s ishte në tërë teritorin e Kosovës, po të ishë Jugoslavis. Ashtu. Bombardoj ke Jugoslavia, edhe nërma që aty kanë kërku edhe koordinata që ku me bombardu pjesën e vijës kufitare. Dhe nërma që une kom raportu në salë operative, në shtabë në këtë rast, dhe i kom dhonë urdhën që ku është pika strategjike që duhet sërë mbohet, edhe kjo ka qenë obligimi i këtynëve që me raportu e nivellet matë larta. Ok, e njësa me atë që s'keni folur dheri me folet sot, po tash duat ju pysë kështu, i përmendi Spiron, i përmendi në të dy zëtërit që kanë këtu, por ju pas keni qenë gogja protagonist në libërin e ti, ka dishka personale me ju asë eshtë muna? Jo, mu nuk umë sulmon, mu jo. Në gjipi. Edhe më duke të këndë sulmon në gjipi. Në gjipi, në rifatin, në rifatin, musën. Edhe rifatin, një pjesko, jo mua, se do të me qenë, tani mune, jo... Po, i ka sulë mu këta. Jo, po mendoj e s'ka arsye se... Jo sulë verbal, po kështu... Jo sulë me shkëtë. Oshtë interesant. Oshtë mundu me bo një pjesë, me deviju pak historinë, nuk e di për qëfar interesi, mune di, po nuk du me e cektu, ka do është me ja bo dikujt një shërbim,
mi a dhon ne i them popullor që një shtynë politike ose një shtynë. Po këto shënimet a disi punat kësaj natyre se shumë njerëz kanë dalë nëpër procese gjyqësore për shkak të natyrave të shkrimeve të tilla me egzagjerimeve të cilat nuk kanë pas fare të bëjnë me realitetin. Po. Se ky Sami i Karut, ky shefi, shto unë shikom këto dokumenta. Me thon drejtën, ky që po i prezanton unë pisho tash, lufti kam bën, i kam në shkruar këto. Është në shkrimin im që nuk mund të falsifikoj. Amo pisho për herë të parë, edhe shumë dokumente të tjera. Të shkruam kush? Po. Kush ka shkruar me dorë të vet, edhe kush ka nënshkruar. Se na nuk kemi pas kompjutere. E tash kanë dorë do urdhat kompjuterave, kanë dorë do ato pak na kanë hutuar. Po. Po ato pak na. S'ka pas natë kurrë nuk ka. S'ka pas. Jo, po s'kem pas. E tash kanë dorë do shumë. E që aty është ajo e lufta speciale konfrontimi mes me Spirën. Po me Spirën me këtë. Jo vetëm me Spirën, po edhe me edhe me tjerë. Po jemi nuk e di. Jemi nuk e di. Si komandant i operacionit me ne fjali si e vlerëson sot pas kaq vitesh me gjithë këto kundërthënie, me gjithë këto debate, me gjithë këto legjenda të kryer operacionin e gjithë. Unë e vlerësoj ti shumë suksesshëm për mua si komandant, si profesionist i disa luftrave. E vlerësoj si kurorën e ushtrisë qendrore të Kosovës. Pse? Do të thonë, arritëm në një fazë, kalum nga lufta gjeri, nga organizimet vullnetore, lufta guerrile, gati, edhe kalum në struktura të organizuane mësimse ose sulmuese. Ne arritëm në fazën që domethënë u ngritëm çaq shumë, çaq shpejt me sulmun i frontxhon. Tani suksesi është edhe relativ, ka pas sukses shumë të madh. Mirë po, vet arritja në ato momente ka qenë për neve sukses i madh. Edhe befasi për armiku. Edhe për aleaton. Shumë e madhe. Ama se shpejt, situata është zhvilluar shumë shpejt. Dhe në këto formacione ushtarake sigurisht që nuk ka pas vetëm burra, ka pas edhe gra që kanë marrë pjesë. Sonë të gjithë të një nga protagonistët e këti operacione dhe të ushtrisë në të Kosovës e cilat nga kanë ndihmuar edhe në përzidhën e panelit për këtë emision, ushtarë në ushtrisë në të Kosovës, Aida Dërgutin, përshëndes, për falenderoj publikisht për gjithë ta çfarë ka bërë edhe në përzgjedhjen e panelit për emisionin por edhe gjëra të tjera. Unë ju falenderoj shumë. Kisha kënaqësinë që për të parë merë këtë zëvendësim kisha në emision për të biseduar dhe për të hequr gjitha dilemat për operacionin Shigjeta. Faleminderit shumë. Faleminderit për juve, lavdi dëshmorëve, respekt për bashkëqytetarët, për invalidët dhe veteranët e luftës, për familjet e martirëve. Po, ja, për shfryzë rastin me i përshëndet. Faleminderit dhe ju zë dalë. Shumë faleminderit edhe nga ju që keni marrë një përgjegjësi të madhe. Se nuk kena pas raste për para me dalë kështu drejt për drejt. Ju falenderoj, ju falenderoj gjithve mas pari dëshmorëve të kombit, të gjithë invalidve, luftetarëve, bashkëluftetarëve të mi, ndoshta nuk gaboj me mos me harru në një të gjithë i përshëndes. Zoti Kuçi, falenderit edhe juve, ishte kënaqësi. Faleminderit edhe nga ona juaj, ishte kënaqësi edhe për neve që mbas 24 vite tash palosëm luftën e operacionit Shigjeta, që me të vërtetë është një operacion që ka dhënë një kontribut tepër të madh dhe është çmuar nga nivelet e NATO-s si operacioni më i suksesshëm. Kështu që edhe një herë i përshëndes gjithë ushtarët e këtij operacioni Shigjeta, edhe lavdi dëshmorëve, si dhe respekt për veteranët edhe për invalidët e luftës. Zyla, gjithashtu faleminderit për ju, ishte kënaqësi. Faleminderit edhe për ju për këtë emision, besoj që ka qenë shumë emision i mirë, shumë i qelluar. Faleminderit shumë, tash jam kurioztar për të parë nëse do të ketë reagime siç ka rendëm kur bëhen emisionet e natyrës dhe tematikave të tilla, por protagonistët kryesor janë këtu, këta pastaj do të ballavaçohen me çfarë lloj reagimi eventual që do të mund të ketë. Unë ju falenderoj shumë për vëmendjen. Nesër do të flasim për një temë krejt tjetër. Do të flasim për atë çfarë ndodh në Kosovë, do të flasim se çfarë ndodh në Maltezi, atje do të jenë zgjedhjet pas pak ditësh. Shqiptarët edhe kësaj radhe atje garojnë të ndarë. Janë në katër grupe të ndryshme, por janë dy kampe me koalicione shqiptare, të cilat garojnë për ato zgjedhje, sepse siç e dim, shqiptarët në Maltezi janë faktor edhe për formimin e qeverive. Atje do të cilim nga atje një emision. Ju falenderoj për vëmendjen, shihemi nesër, miropafshim.